21 vite më parë banorët e Lubotenit u zgjua nga zhjurma e krismave të armove dhe brutalitetit të njësideve policore që atë ditë morën 10 jetra të pa fajshëm dhe pas vete lanë shtëpi të shkrumosura e fshatar të maltretuar dhe pasojat e të cilve i vuajnë edhe sot. 12 gushti për Lubotenesit është data që rekujta natyre të merrin e masakrave të vitit 2001 mes frigës të meri dhe memorjeve të këqia, Betet i pak prekshëm, kujtimi për 10 viktimat që humbën jetën 21 vite më parë, për gjdo vit fshatarët dhe dretuesit e bashkësis lokale, kujtojnë për vjetorin e masakrës e vitit 2001 të kryer nga forcat policore me urdhër të Johan Tarchulovskit, në kohën kur minister i brendshëm ishte Ljube Boshkovski. 21 vite më parë, masakra e cila mori jehon dërkomtare u krye vetëm një dit para në shkrimit të marveshës e ohrit. Nga ndëryrja brutale e policisë asaj asajkoe, u vran 10 civil të këtiv shati, mes të cileve edhe një fëmi 6 vjeqar, Erxan Aliu. Viktimat e tjetë masakrë së Ljubetenit ishin edhe Dalib Murati, Muharrem Ramadani, Mehmet, Mehmet Mehmeti, Rami Usufi, Gjelal Bajrami, Kadri Jashari, Bajram Jashari, Suleman Bajrami dhe Atula Qaili. Rasti Lubotenit ishte një ndër rastet e vetme që procedua dhe u gjikua nga Tribunalin Ndërkomtar për krime lufte. Me që rast për krimet e kryera ndajtë civilive shqiptar, u dënua ish pjestari i forcave të sigurisë Macenonase, Johan Tarçulovski, dërsa e akuzuar i par ishte ish ministri në brendshëm, Lube Boshkovski, i cili u lirua nga akuzam. Tarçolovski u dënua nga gjukata e hagës me 12 vjetë burg për vrasje, thyërje të ligjeve të luftës, tortur dhe shkaterim të pasuris. Por aji, tani më ndodhet në liri pas mbajtje së 8 viteve burg. Macedona si të kosinderojnë si hero Tarçolovskin, madje, qeveria atë hershme vëmëro bëdëi, kur doli nga burgu, organizoj një pritje madhështore për të. Avokatët e Tarçolovski të paguan nga shteti, respektivisht edhe nga taksa paguesit shqiptarë.